Pare rezoluta që në fillim ka dështuar të prodhoj një pajtueshmëri të gjerë dhe të arri rrëdhimisht qëllimin e saj kryesor, politik, qëndrimi i shprehur në rezolut ndaj ripërcaktimit të kufive ka qenë jo i sakt, jo i qartë dhe rrëdhimisht nuk ka siguruar ruajtjen e kufive të sotëm. Së dyti, projekt ligje për delegacionin shtetëror përgënjeshton tre pozicionet kryesore të hartuazve të ty dhe të përkrahësve të ti publik. Si pas ti projekt ligje, delegacioni nuk është autoriteti vetëm dhe ekskluzivi cili do të kornizoj, udhëheq dhe përfundoj procesin e negocimeve. Së dyti, vendimarja brenda delegacionit nuk është dhe nuk respekton në fakt parimin e unanimitetit të plot, sikundër është reklamuar nga hartuesit e ti, në fakt vendimarja e delegacion reduktohet në një shumicë të kualifikuar.